Grek e kemi dëgju këto thirje që ja ke bo Oljës. E di që ke doa shumë që ajo me ardhë sot këto, po më vjen keq me tregu që ajo nuk ka pranu për me dalë në publik. Edhe pse ne jemi në kontakt vazhdueshëm me ta, edhe e dim që ajo është të të suportu ty shumë, veç e ka pas një porosi për ty, që është e gatshme me i bisedu këto gjona, kur ti të del nga shpia It's My Home. Dhe më thonë, është e gatshme për me i bisedu këto mua bete që ka ju kanë betë. E kom menu që kom e pas problem, ose nuk kom e kone gatshme me dalë në publik. Më se merë grek si një refuzem. Jo, është ajo nuk ka dash që me u bo shumë publike kjo puna e mardhanjës që e ki me ta. Po. A mo, asë qikën së më pas ka prua. Edhe një herë grek? Asë qikën për tonë së më pas ka prua. Nuk kanë mujtë me ardhë grek. Po më vjenë shumë keqë, po këtë përësie ka pas Olja për ty. Po du me di qëfar përësie ki ti për ta. Jo, së përdi, përësit e mija, i këja këmë vonë qikën, të pak tonë doshë më apru. Pa marë prasë që qikën e doshë më apru, se më kamë anë më në shumë. Grek, e di që se vajza me siguri është të përcjellë. E di që dhe Olja me siguri është të përcjellë, kështë që kësha pas qef me nini përësi prej o anës tonde. U kry, pro, saj përket Oljës, u kry pëllojnë a vendimin, dhe me thonë punën kur dalim me full, të këtë më abete që vesh i këmë thonë, për me kona të kujnë, me më këthyve të kujnë a konë, a ma qikën, shumë për s'ka bërë, ka për një shumë s'ka bërë. E di, grek, presim, shpresojmë që kemi me pasë. Grek, mund është me u këthy prapë në domën e ditës? Letash. Vajte grek, që aki? Qobo. Vajte grek, qobo. Po të Kosovë, e më shpjetë. Ku do të vishë? Ku do të vjene? Ku do? E thune të tukë shumë shpjetë. A vëllë, do a mami. Mami, në vëllë. Ishtë ka vëtë fitohë, që së nëjë hëllë. Shumë shpjetë jame. Edhe kaqë. Edhe kaqë shumë shpjetë, mami. Gjitha jame pasu një jame. Ku shpjetë. Si kësë qëndi? Një pokutë si mirë, e të gjënë mamin, e nonën edhe gjushin. O, tose, u shpirti jam. Ate, këndo ma kongë nga i lojë të ti. Ate, këndoj. Po t'janë turpa, a? Ja. E, pëse ki turpa? U shpirti. O, u qita. Mama dhe shumë për ti, kemë ngu shumë. Grek, po më vjen shumë keqë, që s'mujta me ta tregu të amën të vërtetëm, po ke befasi. O, falë ndjeve. Inshallah që më merë për të mua dhe të më një shumë keqë. Ja, halal i keni, falë ndjeve shumë, një falë ndjeve te për shumë. Befasi,
që asë që më ka shku mena që kini me bu kështu. Ju falenderoj shumë, tepër shumë. Amara, a pas ka marrë mali për babin? Pa. Shumë, a? Pa. A e ki për cilë babin të televizore? Pa. Par përësi e ki për babin? Që do t'i thësh babi ti? Amara, a ka qenë djali mirë babi të televizore? Pa. Udra. Ha? Po. A shkoj do dhrota që mi kam pru t'ja dhe qikës? Po, Greg. Hajde shkoj na bashkë. Hajde shkoj na bashkë, okej? Hajde shkoj na bashkë. I love you, daddy. My dear sweet. Hajde, këndoje. I love you, daddy. My dear sweet daddy. You make me happy when I am sad. You make me happy when I am sad. U shpirë ti, u i patë. Edhe 2 minuta të rrishtë këto? Edhe 2 minuta të rrije dhe pas taj dalë. Edhe 2 javë. Ja, Lushi, jime? Ja, Lushi, jo, të cika jeme. Ja, Lushi. Papi, po të cikë se e mëre. Kë? Po e mëre se me kanë sjellë. Me kanë sjellë nona, papë. Me kanë sjellë nona. E minirë të fasho, babi, mos qarë të televizioni asë të emisioni. Më ke dhe mos qarë të televizioni asë të emisioni? Okej, nuk do qajma. Më ke mungu shumë, babë, hajde këtu. Hajde dhe ki tjetërën. Hajde, shpirë t'i jam. Hajde dhe kjo këtu. Ja, shife. Shife, gjagji. Gjagji dajem që atë ka pru. Shife, shife, e shef? Shife, babë, shife. Kita, ha? Ha? Edhe shife tjetërën. Ilsa! Të pëllqin? Grek, po, a bu më dëgjan? Po. A marën, po e pretë edhe një fustan i dizajnum nga fitore qune, që ka bu burat për a marën. Faleminderit, shumë faleminderit, po një faleminderit. Faleminderit. O, fiston ta ka dizajnu fitore qune, babë, shumë faleminderit. Ma të shpia këta? Po të shpia, babë, hajtë. Grek, po më dëgjan, mund është me prezentu edhe me pjesën tjetër të banorve, se e di që edhe ata e ka një shumë historit për Amarën, kështu që mund është me prezentu. Hajde, qika. Ujt pasuni, ujt oksigeni jam, ujt drit e syve të mi, ujt drit. A i kënë gjo mamit a babit? Dhe dhe mamit. Mu dhe mamit. Wow! Ja, shef. Hajde pak të përqafoj shkri. Shkri përqafoj. Klien? Hajde dhe të me. Hajde pus. Puqe, ashtu. Shkurtën. Ujta, uzem. A përën që të menive? A? Do iki. Do iki. Për i gjagjit. Në qanë, ashtu. Haj, bukurushe. Oj, bukur. E dhe dhe këtej, qërë magit s'ki folë, fëllë magit. Aj, fëllë mirë, dhe shmëri. Këllë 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 dhe shmëri. Qëllë, qëllë? Po, jakëm të regu. Ja, dhe këto. To, ja, ullo, dhëmë ku që tani një mëni, se ma e madhe kjo se Amara. Shifë, ja, ku ka ma e vëgër pak. O, shpirë të jakë. O, së të Ngopë me i rëndone. Unë ka mënë molli, bre. O shpirt, ja. A përshkëm të kupshti? Se? Amara. Jesë murë. Amara, po më dëgjon? Pa. Përveç babit, cili për kandidatve tjetër po të pëlqen aty në shpe? Tjetër? Kria. Qka kishe pas mi thonë babit? Qa përdo mi thonë babit? E dua shumë. E dua shumë. A bis, falinderit shumë. Shumë falinderit. Zdi, s'kon fjoll, ju me krejt. Mjë mu që so kushtu që, po me këtë surpriz. A mos s'kon besu që një me, qështu, kini ma bu këtë farë pëfasia, ju falinderit shumë. S'kom fjallë, seriosisht, s'ta është mu kam prej edhe fjallë në gjyst. Grek, edhe na e na shumë t'ljumë tërë që ma në fund për e shojë mamarën.
Po, i kene edhe 2 minuta ko për mu qmallë me njëni tjetërin, tani e për shëndet amarën të dhoma e grimet. U, kri. A, papë, më shpirt. Po, më thuj, nona Lulja, ke taku nona Lulën? Po. Ha, si është nona Lulja? Mirë. Po, me dajen, ke fol me dajen? Dajen Lulja? Po. Si është daja? Mirë. Me Uncle Denin, a ke fol? Ha, s'ke fol me Uncle Denin? Jo, se që nuk ishe. A, nuk isha one. Po me Gjagjin Egji? Pse? Nuk isha one. Po me Gjagjin Amiri? A që rusin? Ke fol? Jo. Ha, t'ka marrë malli për ta? Okej. Okay. Kur dalë babi nga këtu, ikem edhe flasim. Dhe i takojna edhe flasim. Okej? Okay? Qa kemo babi, jë smur? Jo, vetëm pak. Pse je pak smur shpirt? Qa ke? Ke qenë pak me temperaturë? Ke qenë me temperaturë? O, këqërja mikrofonë? O, jetë? Më shpirt, ke qenë me temperaturë? Për ta shte je ma mirë, tributë nga tregam. Okej. Hajde, hajde i. Hajde, ardi se për qëse më do këtë... Ke vjen pak munim. Te dhoma e grimit, apo? Në regull, e përshëndesim shumë Amarën. Grek e përshëndet të dhoma e grimit, aty do t'janë produksionet. Pa që më bëjtë falë, Lulja, s'mirë. Bëjë, thuja, drejtoju kamerës e thuju dua shumë edhe bënja kisë. O, dhe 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 E u gënaqe ti? U gënaqe ti? Ha? Okej, nuk do qaj. Nuk do qaj, babi. Ja dhe pak, edhe pas taj babi do vjen të amarushi vet, okej? Okay? Më të puqë, më pushi. Më të... U shpitin, putë, babi. U qash.